mbrëmat ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Tota i priti në takim njoftues delegacionin nga bashkia Bulqis. U përurua libri gjurmë të postës në trojës qiptare 1800-1944. Policia raporton për dy të zhdukura në Rahovec. Të dashur qytetar, mjeku familjar ka një ndikim të jashtëzakonshëm në shëndetin dhe mirëqenien tonë, dhe që nga sot ju mund të zgjedhni vetë mjekun tuaj familjar përmes platformës e Kosova. Mjeku familjar si porta parë hyrëse në shëndetësi, ju siguron shërbim shëndetësor më të shpejt dhe cilësor, kurdo që ju keni nevojë. Duke qenë gjithmonë në kontakt me ju, ai ju ndihmon në parandalim, trajtim dhe menaxhim të sëmundjeve. Ai siguron që çdo pacient të marrë shërbimin e duhur në zonën ku banon. Mjeku familjar luan një rol të rëndësishëm në koordinimin e kujdesit shëndetësor, duke siguruar trajtim në kohë dhe referim tek specialistë të tjerë kur është e nevojshme. Kujdesi shëndetësor është një drejtë për të gjithë qytetarët e Kosovës pa dallim. Andaj zgjidhni mjekun tuaj familjar. Për çdo këshill, mjeku familjar është afër jush në shërbim të mbrojtjes së shëndetit tuaj. Zgjidhni mjekun tuaj familjar sot dhe siguroni kujdes shëndetësor më të mirë. Mjeku im, shëndeti im. Kryetari Totaj me bashkëpunëtor pritën dje në takim delegacionin nga bashkia Bulqis. Kryetari Prizreni Shashir Totaj, së bashku me kryesuese në kuvendit komunal Antigona Bityshi dhe asamblejës të kuvendit, pritën dje në një takim njoftues delegacionin nga bashkia Bulqis me në krye kryetaren festime mjeshtre. Komuna ka bërë të ditur se gjatë takimit, ata ndan përvoja të udhëheqjes dhe diskutuan për opsionet e mundshme për bashkëpunim në të ardhmen. Ky takim është një hap i rëndësishëm për të forcuar lidhjet ndërkomunale dhe për të eksploruar mundësitë e zhvillimit të përbashkët në projekte që mund të përfitojnë qytetarët e të dyja vendeve, thuë tutje në njoftimin e komunës së Prizrenit. Edicionin e vazhdoj me një lajm tjetër. Në Prizren është përruar libri gjurmë të postës në trojet shqiptare 1800-1944 nga autori Shkodran Fadil Smailaj. Pas ditën e djeshme, në ambientët e shoqërisë kulturo-artistike Agimi, është përruar libri gjurmë të postës në trojet shqiptare, nga autori Fadil Smailaj, promovim i cilin blodhi qytetar e miq të shumë të autorit. Në këtë libër, mbështetur në dokumente historike, jepet një version më i plot dhe më i detajuar ndër vite, i shërbimit postar për periudhën 1800-1994, mbështetur në dokumentet e studiuara, shkrime historike, paraqitet një dokumentim më i plot i shërbimit postar në troje shqiptare. Redaktorja Liliana Konomi Mero ka folur për përshtypjen e parë të librit duke i kujtuar disa copëza fëmirie të asaj kohe. Gjithashtu, Konomi Mero theksoi se ky libër dokumenton ngjarje historike dhe politike. Përshtypjen time të parë që më erdhi, ka të më afrua kjo detyrë, kjo punë për të bërë redaktimin e librit. Me njerë më kujtua në fëminin time, edhe me sa shokë kemi dhe gojtë bashkë moshatarë dhe bashkë moshatarë me mua, ma ta në ndi, kër ishim të vegjër luan një loj valë. Dhe ishte e shoqëruar me këngën me vargjët, qëkova mu në postë, është një rrugës, letra më mundë, dhe një shoqe mra pa meje dhe në gjithë në buni. Ishte një shkodran, ishte në bukur të Zotit Fadil. Dhe më kujtua me një herë, është interesante si sa moravisht përmbajtjen e librit. Etrit Hoti, koordinator regional i postës, falenderoi autorin Smailaj për kontributin e dhënë duke përgëzuar autorin për botimin e librit. Ju falenderoj në tre aspekte. Për ngritjen e postës shqiptare,
në vitet e 97-98, ashtu si që e labroj edhe vaznimi, në vitin e posë Shqiptarë në Shqipërinë e Veriut, Kosovë ku e këtu, pa që shmejta dhe në Iliri të ngrisin posë në Shqiptarë dhe atje. Ndërkaq drejtoresha bibliotekës Sahadete Sadikaj Kukaj, në një fjalë rasti ka dhe një porosi për të pranishmi gjatë këti promovimi. Do të kisha një kërkesë dhe një lutje për gjithë që jeni këtu, pa mërë parasysh ku punoni, në cilin sektor, në cilin sferë punoni, dëshmojni punën tuaj me shkrime, lenë gjërat e shkruara. Kjo, ne si shqiptarës dohër në ka kushtuar, se nuk i kemi lënë gjërat e shkruara, asë në aspektin historik dhe asë një aspekt tjetër. Kudo që jeni, dëshmija juaj është ajo që e lenit shkruar. Autori librit Fadil Smailaj u shprejtet i lumtur që këtë promovim të librit e bëri në qytetin e bukur të Prizrenit, duke i falenderuar të gjithë pjesëmarrësit. Unë kam punuar me vite, kam shqetuar me mira faqe, gazete, revista, kam parë tisa organizata postare në botë, nga ajo pas mora shkasje, edhe unë duhet të shkruaj diçka, t'ju lamë brezëve të rritë i shka, sepse historie postës është historie kombit. Ky në fillimi të rritë, lufta shëqërojë dhe në përbjetë postës. Më në duhet se zjatën, sepse libër është shëri gjërë, por pasi rezova shumë literaturë, pa shumë modele, rritën një konkluzion të. Posta është amanet. Amaneti duhet rrujtë. Ndryshe, libri me titull Gjurm të postës në Troje Shqiptare 1800-1994 përshkruan gjurmët e postës shqiptare fillesat para viteve 1800 nën parandorin Osmane, ku përfshien edhe Troje Shqiptare të asaj kohe. Komuna e Dragashit ka dalur me një sqarim lidhur me funksionimin e ngrohjes për shkolla dhe furnizimin me lëndë të djegëse. Të nderuar qytetar, pas reagimeve dhe dezinformatave të para disa ditëve për mos aktivizimin e ngrohjes dhe mos furnizimin me lëndë djegëse të shkollave, me kërkesë të kryetarit të komunës Bexhet Gjeladini, dje dhe sot në kryetari komunës ve drejtori i DKA-s kanë vizituar të gjitha shkollat AM dhe paralelet e ndara në për të gjithë regionin e Opojës, për të parë gjendjen aktuale lidhur me aktivizimin e ngrohjes dhe furnizimin e tyre me lëndë djegëse. Për jashtim bën shkolla fillore e mesme e ullët Feta Sulejmani, në të cilën Kaldaja ka pësuar avari dhe si pasoj e rjedhjes së ujit, sistemi ngrohjes ka qenë jashtë funksionit deri në orët e vona të mbrëmjes. Pas riparimit të defektit, sistemi ngrohjes është aktivizuar dhe tash është duke funksionuar normalisht. Paralelisht, kësaj zyra e prokurorimit ka shpall tenderin për blerjen e Kaldajës së re me dru dhe pelet. Edhe në këtë shkollë, mësimi është duke u zhvilluar normalisht, por sot ngrohja në këtë shkollë është bërë me metoda alternative. Komuna e Dragashit mbetet e përkushtuar në sigurimin e të gjitha kushteve të nevojshme për një zhvillim normal të procesit mësimor në të gjitha shkollat. E ndërkaq, policia raporton për dy vajzat të zhdukura në Rahovec, ku njëra prej tyre është e mitur. Policia Kosovës ka njoftuar për dy të zhdukura në Rahovec, njëra nga të cilat është e mitur. Në rastin e të miturës, sipas raportit policor, nuk është e parë që zhduket. Rasti i parë, rruga qytet Hajda Rahovec, data 13 nëntor 2024, ora 16:30 minuta. Më 15 nëntor të këtij viti është raportuar se viktima femër kosovare e mitur është larguar nga shtëpia dhe ende nuk është kthyer. Sipas ankueses, viktima ka përsëritur këtë rast edhe disa herë më parë. Rasti është duke u hetuar. Rasti i dytë, rruga Gjevatel Shani në Rahovec, data 8 nëntor 2024, ora 11:00. Më 15 nëntor të këtij viti është raportuar se viktima femër kosovare është larguar nga shtëpia dhe hera e fundit që familja ka kontaktuar me të ka qenë data 13 nëntore këtij viti. Rasti është duke u hetuar, thuhet në njoftimin e policisë. Edicionin e vazhdoi me një lajm tjetër. Drejtori i turizmit dhe zhvillimit ekonomik në Prizren, Ramadan Tarashaj, mori pjesë në panajirin ndërkombëtar të turizmit Poliksonia që u mbajtë në Selanik të Greqisë.
Komuna e Prizrenit ka njoftuar se qëllimi i kësaj ngjarje është shkëmbimi i përvojave dhe praktikave të mira në mes të komunave nga Kosova, Greqia dhe më gjërë, në lidhje me promovimin dhe zhvillimin e turizmit në nivel lokal. Lidhja demokratike e Kosovës në Prizren ka ftuar qytetarët në një tubim të përbashkët ditën e hënë, ku do të marë pjesë edhe kreu i këti subjekti politik, Lumir Abdigjiku. Tubimi do të mbahet të hënën me datë 18 nëntor 2024, duke filluar nga ora 19:00 tek sala sportive mbrapa shkollës Lek Dugagjini në Prizren. Ju mirpresim të gjithve për të qenë pjesë e këtij momenti të rëndësishëm për qytetin tonë dhe për vendin, ka shkruar ky subjekt politik në Facebook. Dega e Lidhjes Demokratike të Kosovës në Prizren ka ftuar qytetarët të marrin pjesë në tubimin e organizuar të hënën, ku do të jetë prezente edhe kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku. Me kënaqësi ju ftojmë që të merrni pjesë në tubimin e Degës së Lidhjes Demokratike të Kosovës në Prizren, i cili do të mbahet të hënën më datë 18 nëntor të këtij viti në orën 19:00 tek sala sportive mbrapa shkollës Lek Dugagjini në Prizren. Në këtë tubim do të jetë prezente edhe kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku. Ju mirpresim të gjithëve për të qenë pjesë e këtij momenti të rëndësishëm për qytetin tonë dhe për vendin, ka shkruar ky subjekt politik në Facebook. Në vazhdim të këtij edicioni të lajmeve, ju përcjellim të tjera informacione të ditës së sotme. Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti mbrëm mori pjesë në shënimin e 25 vjetorit të themelimit të Bankës Qendrore të Kosovës. Para të pranishmëve, në adresimin e tij, Kryeministri Kurti tha se është gëzim i posaçëm dhe nderi veçantë që ishte sonte aty me ta, përderisa shënojmë 25 vjetorin e themelimit të BÇK-s, duke kujtuar të kaluarën, por gjithherë me mendjen tek objektivat e së ardhmes. Që nga fillimi i funksionimit të BÇK-s, sipas kryeministrit, qëllimi kryesor i këtij institucioni ka qenë ndërtimi i një sistemi e sektorit financiar të shëndosh dhe të qëndrueshëm. Përgjatë këtyre 25 vjetëve, Banka Qendrore e Kosovës ka përjetuar dhe ka treguar një zhvillim progresiv, duke kontribuar kësaj edhe në rritjen ekonomike të vendit tonë. Kjo është realizuar përmes përkushtimit institucional, si dhe bashkëpunimit të ngushtë me partnerët tanë ndërkombëtar, ku mbështetja e tyre ka qenë të domethënse përgjatë gjithë procesit, u shpreh Kurti. Ministri i Arsimit Arberien Agafci ka njoftuar se kanë nënshkruar kontratat për ndërtimin e 3 qerdheve dhe një shkolle. Një qerdhe në Reg Vakt në Gaçanik, vlera e kontratës është 1.096.043 euro. Objekti do të ketë sipërfaqe prej 740 metër katror dhe është i destinuar për 40 fëmijë. Një qerdhe e parafabrikuar në Brodosan të Dragashit, vlera e kontratës është 1.082.568 euro. Objekti do të ketë sipërfaqe prej 740 metër katror dhe është i destinuar për 40 fëmijë. Një qerdhe modulare e parafabrikuar në Fush Kosovë, vlera e kontratës është 1.282.282 euro. Objekti do të ketë sipërfaqe prej 873 metër katror dhe është i destinuar për 40 fëmijë. Një shkollë në Prishtinë, vlera e kontratës është 3.323.232 euro. Objekti do të ketë sipërfaqe 6.430 metër katror dhe është i destinuar për 800 zënës, ka shkruar ajo në Facebook. Tutje në Gafci ka pohuar se si ministri do të angazhohemi që se cili fëmi në Kosovë të ketë një vend në institucioni ku mund të marë bazë të fuqishme për zhvillimin dhe aftësimin e më të tjeshëm për jetën. Federata e futbollit të Kosovës ka dënuar sjelljet raciste që ka ndodhur gjatë ndeshjes të premten ndërmjet Rumanisë së Kosovës në Bukuresht, në kuadër të Ligës së Kombeve. Ndeshja u ndërpre në minuta shtesë pas thirrjeve të vazhdueshme raciste dhe anti-Kosovë nga tifozët rumun. FFK-ja në një deklaratë të shtunën ka thënë se veprimet e tifozëve rumun krijojnë atmosferë të pasigurt për lojtarët e Kosovës. Thirrjet si Kosova i Serbia dhe Serbia Serbia, fishkëllimi gjatë intonimit të himnit kombëtar të Kosovës, hedhja e gjicendeve të forta në stadium dhe veprimet e tjera ofenduese e provokuese ishin të pranishme gjatë gjithë ndeshjes, duke krijuar një atmosferë të papranueshme dhe jo të sigurt për lojtarët tanë, thuhet në reagim. FFK-ja ka njoftuar se përshkeljet ka raportuar tek delegati i ndeshjes dhe ka nisur përgatitjen e ankesës së plotë për në UEFA. Ne besojmë se UEFA do të veprojë në përputhje me vlerat të saj themelore për të dënuar rash për gjuhën raciste dhe veprimet e tjera të papranueshme që ndodhen gjatë kësaj ndeshje, thuhet në reagim.
tota i priti në takim njoftues delegacionin nga bashkia Bulqis. U përrua libri gjurmë të postës në trojës shqiptare 1800-1944. Policia raporton për dy të zhdukura në Rahovec. Ishte gjithçka e përgatitur edhe për sonte. Faleminderit për vëmendjen tuaj, deri në takimin tonë të radhës, mirëmbrëmje.